Izere mini, pas një periudhe të caktuar, sërish pjesë e shkëndijës, si është ndjenja ti është lojtari i shkëndijës sërish pas një kohe? Pas një periudhe, domethënë të gjatë, arrita të kthehem përsëri në klubin Shkëndija, domethënë është një ndjenjë po përshkrueshme, domethënë ku kam shumë shok këtu dhe kam shumë miq, domethënë dhe normalisht është një ndjenjë që s'mund ta përshkruaj me fjalë, domethënë. Tani ke të drejtë për të luajtur, e pret me padurim të rikthehesh të luajsh para publikut, sepse me lojtarët, me ekipin, veç më je akomoduar. Po, normalisht, domethënë pas një kohe të gjatë, pas disa problemeve që pata, domethënë përsëri do të jem në fushën e blerë, domethënë dhe normalisht para publikut të varet, ku mezi pres të luaj, domethënë për ata dhe normalisht do të bëjmë më të mirën për ata dhe do mundohem që t'i gëzojmë me ndonjë gol dhe me ndonjë fitore. Tani në Shqipëri fitove gjithçka që mund të fitohet dhe vjen në ambient ku gjithashtu ke fituar trofe, bashkë me Cuculin dhe Hasanin jeni tre futbolistët e gjeneratës së ardhur që fitoi titullin e kampionit vitin 2011, kuptohet edhe me stafin teknik në kryeme që ti posmanin. Është e denjë kjo skuadër për të përsëritur këtë sukses? Po, normalisht pasi me Hasanin edhe me Cuculin njihemi që nga viti që u bëm domethënë kampion dhe normalisht edhe kemi shumë lojtarë cilësorë domethënë brenda grupit dhe mendoj se ky vit do të jetë i ynë domethënë sepse kemi domethënë një ekip komfort dhe shumë të domethënë kemi një grup lojtarë shumë të bashkuar dhe mendoj se ky vit do të jetë i ynë dhe mendoj se do t'ia dalim në fund të sjellim titullin kampion në teto. Pyetja e fundit të dielën përballja me Pobedën, çka mund të presim? Normalisht përballje me Pobedën, domethënë ose ndeshje e radhës, domethënë neve kemi përgatitur maksimalisht këtë ndeshje ku synimi jon dihet të vazhdojmë ecurinë e rezultateve pozitive, domethënë që kemi 3 ndeshje do ti vazhdojmë, domethënë ti bëjmë 4 ndeshje, domethënë ti marrim ndeshjet me radhë dhe normalisht synimi jon është vetëm fitoria dhe asgjë tjetër.